Partia Agrare Ambientaliste ka finalizuar së fundmi një marrëveshje me Partinë Demokratike në lidhje me zgjedhjet e përgjithshme që pritet të zhvillohen në 25 prill, sipas së cilës kryetari I kësaj force politike, Agron Duka, do të jetë I treti në listën e kandidatëve për deputet të qarkut Durrës. Në një intervistë për Adrianet, ai shprehet se asnjë forcë politike shqiptare nuk e ka parë ndonjëherë bujqësinë si prioritet, por si ambar për të vjel votat. Këtë kategori nuk mund ta përfaqësojnë ata që nuk janë marrë asnjëherë me këtë punë, deklaron ai. Asnjë nga forcat politike shqiptare Të majtë dhe tha nuk e ka pa në I herë bujqësin si prioritet, por e ka pa si hambar për të vjel votat. Dhe kjo është fajnë nështë atë I fermerve, sepse afërsisht gjysma e popullatës jetu akonë në fshatë. Ka zbrit nivelli, dhe më thonë janë më pak se 50% faktikisht, por janë shumë. Por ata, dhe më thonë, kanalizohen o majtës, o djatës, jape votat o pësës, o pëdës. Në një kohë që ato duhet të kenë një përfaqësim, nështë është faj jonë, që s'kemi ditë që, dhe më dhëmë, ti bindim ata që ne mund t'ju përfaqëson, ose edhe ata vetë, nëse si përqerim ne, duhet zjerim pa tjetër një përfaqësim që të mbrojë kauzët e veta. Nuk mund të mbrojmë interesat e bujqësisë, blegtorisë, njëra si se nëmërë me atë punë. Zoti Duka cilëson të si të pa justifikueshëm faktin që Durrësi nuk ka një kryetar bashkie të votuar, ku vazhdohet dhe eksperimentohet, duke vlerësuar si domosdoshmëri procesin zgjedhor. Duke ndarë të Durrësi, në Durrës nuk ka një kryetar bashkie të zgjedhur. A ka një kërkesë nga opozita që së bashku me të zgjedhje të bëshin edhe zgjedhje? S'ka ma turp, ma, nuk ka ma turp, në unë e kam thonë ku gjithmonë, dhe më thonë që Durrësi, sidomos Durrësi, një qytet i madh faktikisht, hynë ka qytetet më dhe Shqipërisë, qytet I cili ka rëndësi të madhe dhe për ekonominë shqiptare, sepse është një qytet turistik, vazhdon eksperimentohet duke hekë, duke vënë kryetar bashkisë me emrime. Faktikisht nuk I njoh fare këto që janë, mund të jenë edhe të mirë, gjëna po dalin dhe të votohen, kështu që unë mendoj që sa më shpejt të mund të duhet bërë zgjedhjet për bashkinë e Durrësit. Por, besoj që ky është një proces që nuk mund shmangë të bëhet pa tjetër, sepse nuk ka një kryetar bashkie të zgjedhur dhe këtu nuk hynë më ajo ideja që zgjedhjet e kaluar vendore kanë qenë apo s'kanë qenë legjitime, sepse këtu s'ka fare. Por mendoj, besoj unë që pritet edhe vendimi I gjykatës kushtetuese për zgjedhjet vendore të kaluara në përgjithësi dhe ndoshta do shihet mundësia që zgjedhjet vendore të bëhen në gjithë Shqipërinë. Megjithatë, kjo nuk është justifikim që të presim vendimin e gjykatës kushtetuese, ndërkohë që Durrësi eventualisht është pa kryetar bashkie. Programi I Partisë Agrare Ambientaliste ka një konsumim të qeverisë, veçanërisht në Durrës. Ndaj, zoti Duka është përbindjen se opozita do të fitojë këtë zgjedhje, për të cilat beson se do të jenë më të mira se të kaluarat. Për mua ka gjasa 100%. Sidomos këtu në Durrës, që unë nuk besoj që s'do ketë manipulime. Pra, thash, nuk mund të ketë një ambient steril, po ambient steril për zgjedhje nuk besoj se ka dhe në shtetë më zhvilluar se ne. Unë besoj që gjasat janë 100%. Në Durrës ka një konsum të jashtëzakonshëm qeverisë ama, ka një, si thuash, një tërheqje të atyre që po themi të fortëve, nuk po I shohim që të jenë përzier, jemi në prag zgjedhësh në skenën në këtë skenën politike edhe të zgjedhjeve, e cila ne shpresë që s'do kemi më lidhje kaq të forta siç pa në 2017, sepse Durrësi ka qenë zona më e lakuar, ju e dini që pa dhe një dosje e cila është akoma në hetim. Kështu që duke parasysh këto faktor, pra konsumimin galopant, nga ana tjetër, besoj që të kemi një parësi dhe akoma më të mira se sa të kalume, të kemi një ambient diçka më të pastër. Unë mendoj që opozita I fiton zgjedhjet në Durrës, I fiton djeshëm. Nuk di të japë rezultate, po gjithsesi numri I deputetëve do të ndahet, do të tanoj më shumë nga opozita se sa nga opozita. Kur them nga opozita, përfshi këtu edhe LSI-n, sepse konsiderohet një lloj si PD-ja dhe alatët një listë, si dhe LSI-ja në listë tjera.